14 maju, 14 top produkte për ju. Mish i bluar, kilogrami 2,99, tortillas 390 gram, 79 cent, double cream 1,8 kg, 2,99, veget 500 gram, 1,79, choco creme 720 gram, 1,69, shkopin 200 gram, 55 cent, darda kilogrami 99 cent, letër kuzhine 69 cent, salveta 20 cent, filxhana plus fiat për grinca gratis 5,99, tigan për palaçinka 7,99, hellanket e lëkurës 4,99, këmisha për femra 4,99, çizme për femra 8,99. Emona Center, ne i dallojmë nga të tjerët.